Ajo nuk është një fest e kulturës tonë, por vitet e fundit ka njësur të festohet kryesisht nga të rinjë dhe fëmijët. Bëhet fjalë për festën e Halloween, e cila festohet ditën e fundit të tetorit. Dita e 31 tetorit, kur dhe festohet Halloween, shënon fundin e vitit të keltëve dhe besohet i e dita ku shpirë të ratë e atyre që kam dekur vitin e më parshëm do të kthehen për të zënë vend në trupin e një të gjalli, daj dhe të gjithë rendin pas kostumeve, maskave dhe njyrave. Por dhe pse nuk është një fest shqiptare, festat janë një motiv më shumë për të rinjt për të festuar në shoqërinë e njëri tjetrit. Kur bëhet fjalë për Halloween, festa që jep mundësi shprehimit të imagjinatës me kostumin, makiazhin e përzjedhur, thuajse të gjithë grup e gjejnë veten. Gama e gjerë e kostumave dhe dekorit të kësaj dite e ka kthyer Halloweenin në festën e dashur nga të gjithë. Daj dhe dyqanet në Durrës janë mbushur plot. Shtriga, fantazma, skelet janë maskat më të preferuara. Rjetat e merimangave, kunguit, kazani i shtrigave e të tjerë përbëjnë elementet kryesor të dekorit në lokalet e dursit. Atmosfera duke të shkryuar, da jo që pritet është e edhjela.